projekte tona publike. Po të ishte për të bërë pazar, në fakt, do ishim edhe ne për listat e mbyllura. Sa mirë, ne listat e mbyllura do të garantonim nga Ikarrige, të sigurt, për ne, në zgjedhjet që vijnë. Jo, fakti që ne kërkojmë listat e hapura, Esmeralda, unë besoj që është shpreha. Më do me thonë se që nuk kemi asë lloj interesi tonë. Ne na intereson, në fakt, na intereson që shqiptarët të jenë ata të cilët do të vendosin për fajsuesin e tyre dhe të jemi përpara gjykatës së shqiptarëve. Unë nuk besoj që kjo është pazar. Së dyti, ne kemi kërkuar që Shqipëria të jetë një zonë për një arsye fare të thjeshtë, përveç barazisë votës, dhe një arsye teknike. Me këtë sistem që kemi, Partia Socialiste merr tavolinë 6 vota, është e marrim mandat të diskutimin primi. E pra, me këtë sistem, Partia Socialiste sot që flasim, nesër, pas nesër, kur do të që t'jenë zgjedhje, futen në zgjedhje me rezultatin 6-0. Pra ne kemi kërkuar në një zonë, t'ja heqim mundësisë majorancës që të futet në garë me rezultatin 6-0. Nuk kam dëgjuar nga pala tjetër e rithemelimit që ta mbështesin Shqipëria një zonë. Madje kuptoj që janë për ta mbajtur këtë sistem. Pra ti japin Partisë Socialiste 6-0 rezultatin tavolinë, ti japin asaj listat e mbyllura, të mos bëjnë efektive votën e diasporës, e, ky është pazar, po është pazar shumë i ulët, sepse është ti qëndrosh te Rama dhe ti dhurosh mandatin tjetër Edi Ramës, ka që thjesht për këto. Kam edhe një pyetje të fundit për drejtësinë, se duket sikur gjithçka shkon mirë, të paktën nga ajo çfarë ju thoni me drejtësinë, por duhet harruar se subjekti që ju përfaqësoni është viktimë kësaj drejtësie, pasi për 2 vjet vazhdon të zvarritet në gjykata çështja e vulës, siglës e të tjera, si këto dhe nuk dihet edhe sa do të shkojë, sepse ende nuk ka një datë. Po është vërtet. Sigurisht mund të zgjidhja edhe unë qëndrimin që drejtësia po zvarrit çështjen, pra gjykata po zvarrit çështjen në përzgjedhje siç ka zvarritur në fakt. Në fakt, i bëj firje, po themi, modelit që politika duhet të japin në raport me drejtësinë. Modele të tipit ku drejtësia sulmohet, drejtësia anatemohet, me emra madje, e bëjnë qoftë përfaqësuesi rithemelimit, natë për natë po doni ju, e bëjnë dhe përfaqësuesit e Partisë Socialiste. Modeli politik që do duhet dhënë në të mirë të shqiptarëve është të mos paragjykohet, të mos qortohet, të mos kritikohet, të mos shantazhohet, të mos friksohet tek e fundi sistemi i drejtësisë, gjyqtarët dhe prokurorët. E diun që neve na kanë rënë situatë në qafë sepse i kanë zvarritur. Dhe unë kam bërë kërkesën, në fakt, kam bërë një kërkesë të thjeshtë, së bashku me kolegët e mi, që kjo çështje të gjykohet sa më shpejt. Qendrimi politik, qytetar, civil, që nuk anatemon gjyqtarët, gjykatat është ky, të pranojmë që sot verdiktin që do t'jap gjykata. Dhe unë po e them, ne do të pranojmë verdiktin që do t'jap gjykata për këtë çështje. Pik, asnjë lloj koment. Kështu do duhet sillet politika. Ky është shembulli që duhet t'jepet publikut. Vetëm kështu rritet besimi i publikut tek sistemi i drejtësisë. Nuk kemi për të bërë ne asnjë lloj sulmi, as jo publik dhe as publik ndaj sistemit të drejtësisë. E kuptoj, po nëse gjykata ja jep Zotit Berisha? E vetmja gjë, unë ju thash që tani. Po a them këtë gjë, po a ripërsëris edhe një herë. Ne do të pranojmë, pa asnjë lloj komenti, vendimin që do t'japi gjykata e apelit. Që do të bashkoheni me gjykimin e Zotit Berisha i bie pastaj. Si ishte? A, këtu të pasaj, kjo është një... T'jap një koment për këtë? Pa. Po e mbyll, po e them vetëm një fjalë. Unë nuk jap nga ata të cilët shkojnë mbas vulës Esmeralda. Unë shkojnë mbas vlerave. E di çfarë do thotë mbas vlerave? Unë i qëndroj gjithmonë faktit që sot shqiptarët duan që Shqipëria të jetë orientuar qartësisht në kursin euroatlantik. Shqiptarët sot duan që të mos ketë një kast politike të korruptuar dhe që nuk pranon të largohet. Shqiptarët duan mbështetje maksimale ndaj sistemit të drejtësisë dhe për këtë jam unë. Shqiptarët duan që të kemë një sistem zgjedhor që ta zgjedhin ata përfaqësuesin e tyre që ai të jetë llogaritës para tyre.
Me vull, pa vull, unë i qëndroj këtyre qëndrimeve të mia dhe këtyre vlerave dhe deri në fund, sa të jem në të pozicion, do t'i qëndroj pas më të vogël në dyshim dhe asnjë lloj joshje nuk më nuk po të ndonë. Kështu që besoj jam i qartë. Çështja e vulës nuk është ajo që ndan çështjen e vlerave. Vlerat tona ne kemi ndarë së paku daton nga 9 shtatori, megjithatë kjo parti politike ka pasur që nga 1990 në fakt. Dhe është e udhës për këtë dom nga ne, kush ka qenë, kush është dhe kush do jetë, ti qëndroj në mënyrë fanatike këtyre vlerave. Çështja e vulës pasaj është dytësore, mos terciare. Që ju besoj është e qartë. E kuptoj. Të falenderoj shumë që ishe sot. Të rikthehemi. Po. Të rikthehemi edhe një herë fundit fjalë. Po, patjetër. Edhe rezultata e miratuar dje nga kryesia e partisë këtë do të thotë. Partia Demokratike qëndron këtyre vlerave dhe nuk joshet dhe nuk ket asnjë lloj shmangje nga këto vlera dhe nga ky orientim. Çështja e burrës pasaj është çështje thjesht teknike. Falenderoj shumë që ishe me ne. Javë të mbar. Gjithsesi. Shkëputëm për një hapësirë publicitare.